Përshëndetje të ndëruar shikues, po takohen edhe sot me mua Mirjetën në familja ime. Do ta trajtojmë një temë ku besoj që secili nga ju keni pasur rastin të shihni apo ta keni dikën në familje apo të dëgjoni për fëmijët me autizëm dhe hapësira dhe mundësia që u jepet nëpër shkollat dhe kopshtet tona. Ata janë fëmijë sikur të gjithë të tjerët, por me vështirësi të shumta në vendin tonë, në veçanti atë të shkollimit dhe ushtrimit të drejtës së tyre për zhvillimin e fëmijërisë së hershme, pra ata ndjekun kopshtin dhe aktivitetet që u takon si fëmijë. Këtë temë do ta trajtoj me dy të ftuarat e mia, pra është zonja Kosovari Gashi, psikologa në SOS Kopsht, dhe Johona Oruçi, drejtoresh në shkollën fillore Fajkonica. Majlinda dhe Agnesa dhe sot do t'jen pjesë e Johona me materialet e tyre. Të ndëruar shikues, jemi rikthyer në studio, siç ju paralajmërova, do flasim sot për hapësirat e fëmijëve me autizëm nëpër shkollat dhe kopshtet tona. Kam dy të ftuarat e mia, të cilat nga përvojat e tyre profesionale do të dhënë edhe shumë përgjigje, të cilat besoj që edhe shumë prindër mund të kenë dilema. Përshëndetje drejtoresh, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Jemi mirë se erdhët, mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se gjeta. Faleminderit që keni gjithë kohën tuaj sot me ne. Do doja të nisja nga ju drejtoresh me na tregu se sa janë shkollat e përgatitura për të pritur fëmijët me autizëm. Dhe cila është procedura? Po, shkollat tona janë shkolla gjithëpërfshirëse, që do të thotë të gjithë fëmijët me nevojë të veçantë jemi të përgatitur që t'i presim në shkollën tonë. Në shkolla punohet edhe me planin individual të arsimit, gjithashtu mësimdhënësit, ata të cilët nuk kanë hartuar apo nuk janë të trajnuar, tani mund të them për shkollën Fajkonica që muajin tjetër do ta kemi trajnimin për përpilimin, hartimin e planit individual të arsimit. Në kuadër të komunës, kemi edhe ekipin e vlerësimit profesional të fëmijëve me nevojat veçanta. Ky ekip në shumicën e rasteve në ndihmon edhe për të identifikuar do të thotë nxënësit me vështërsi në të nxënë dhe anën pedagogjike se si duhet të hartohet plani individual për arsimin nxënësit në këto raste. Po, me që me këtu të vlerësime, do doja të nisja para se të kalojmë tek kopshte, me na tregu se paraprakisht, para si ta shohim se në cilën shkallë është ka fëmijë autizëm, duhet vlerësuar. Nga kush vlerësohet? Zakonisht Mirjeta, fëmijët në kopshte tonë vinë me vlerësimet të cilat i kërkohet në regjistrim nga psikologu ose pediatri tyre që i përcjellin. Po jo gjithmonë fëmia 3 vjeçar nuk jo gjithmonë është i diagnostifikuar ose diçka, po në vazhdimsi me bashkëpunim me edukatorët e grupit, shohim që diçka një fëmijë nuk po funksionon sikurse bashkëmoshatar të ti, atëherë ne kërkojmë nga menaxhmenti i kopshtit në bashkëpunim me edukatorët dhe realizojmë takime individuale me prindë. Tregojmë shqetësimin tonë si kopsht që fëmia e tyre diçka nuk është duke funksionuar sikur se bashkëmoshatarët e ti. Nga frika që mos të humbim kohë më shumë nga ai, kërkojmë një vlerësim më profesional nga psikologu klinik, pediatri, psikiatri i fëmijëve, gjithashtu edhe nga pediatrit, të cilët dëshirojmë të dimë vlerësimin e fëmijëve se ku ai është duke funksionuar. Pastaj, në bazë të vlerësimit të fëmijëve, shkojnë edhe plan programet, gjithashtu edhe objektivat që ne mendojmë që i duhen për atë grup moshë në cilën ai është. Të dalim tek llojet e autizmit, cilat janë? Autizmi është spektër, do me thonë është shumë i gjërë, për atë edhe ka simbolet të ngjyrës e kaltër, që sikur oqeani ose sikur se qieli, shumë i thellë. Si pas DSM-5-qit, fëmijët me autizm nuk do të jenë të ndarë, për shkak se është një çrregullim i tërë. Aty futen të gjitha fëmijët të cilët kanë pengesë në ndërveprimin social, kanë pengesë në gjuhë dhe komunikim, gjithashtu edhe kanë cilat të tyre përsëritse. Këto edhe janë karakteristikat e autizmit. Nëse fëmija ka këto karakteristika, gjithashtu ka dhe sjellje tjera, si për shembull, nëse një fëmijë t'i thret në emër dhe ai nuk reagon, ose dëshiron të vë me të kontakt në sy, ai nuk të shikon, ai automatikisht hyn në familjen e çrregullimeve të autizmit. Këto janë
elementet e ti, dhe në bazë të tina, atëherë në bazë të sjellit që fëmija karakterizon ose shfaq, atëherë edhe vendoset edhe planet edhe objektivat që ne mendojmë që ai ka i shfaq. Po. Të kthejmë tek ju drejtoresh, do të ja të dinë në cilat raste i duhet asistent dhe si ka të rregulluar shkolla juaj përkatësisht Fejkonica këtë pjesë. Ankesat më të mëdha të prindërve janë këto që duhet vetë asigurojnë. Po. Në shkollën tonë gjithsej fëmijë me nevoja të veçanta janë 22. Prej tyre janë 4 fëmijë të identifikuar me autizëm. Fatmirësisht në komunitetin tonë prindërit kanë pasur mundësi që të kontraktojnë mësuesit të mbështetës, mirë po edhe në rastet kur ata nuk kanë mundësi, atëherë ne kemi bashkëpunim shumë të ngushtë me Institutin Kosovar për Logopedi, të cilët kanë një marveshje të bashkëpunimit edhe me drejtorin komunale të Prishtinës, ku psikologja është në bashkëpunim të vazhdueshëm me këtë institut dhe angazhon studentët e këti instituti në mënyrë që atat në të njëjtën kohë kryjnë praktikën në shkollën tonë, po ashtu edhe ndihmojnë fëmijët me nevojat veçanta e në këto raste edhe me autizëm. Tjetër mund të themi se në tani në përkohën e pandemisë janë kontraktuar nga UNICEF-i dhe disa mësues mbështetës, të cilët deri në kohën e marsit janë të shpërndarë në përshkollat e tani po them shkollat e Prishtinës, dhe të njëjtit kanë planin e tyre me nga dy nxënës që të punojnë. Pastaj, pas marsit, nuk e dim se a do të kalojnë në kompetencë të ministrisë, apo do të vazhdojnë ende me UNICEF-in. Si bëhet njoftimi i fëmijëve të tjerë, kur në rast një fëmijë me autizëm është në klasën e tyre? A është bisedë paraprake që mos më u çudit ndoshta, apo qysh më qenë ajo afërsia mes tyre? Po ne mundohemi që në vazhdimësi të punojmë me nxënësit që të pranojnë diversitetin. Një prej objektivave të shkollës tonë është që të pranohet lloj-llojshmëria e nxënësve, pa paragjykime. Pra gjithë një mësimdhënësit në fokusin e tyre e kanë që duhet të pranojmë të gjithë me çdo ndryshim që kemi nga të tjerët. Po ashtu, psikologja luan një rol shumë të veçantë në shkollën tonë, dhe e njëjta punon me nxënës të natyrave të ndryshme që mos të paragjykojmë. Andaj mund të them që deri tani ne nuk kemi hasur në ndonjë problem apo në ndonjë paragjykim nga nxënësit, po edhe nga të gjitha aktorët e tjerë të shkollës. Pra jemi shumë të hapur dhe është një përditshmëri me të cilën ne punojmë vazhdimisht. Drejtoresh, nështë nuk është shumë problemi në nxënësve sa është i prindërve, të cilët ata mund të kërkojnë që mos të ullët me një bank, mos të jetë me një klasë, jo vetëm me autizëm, por edhe me fëmijë në përgjithësi që kanë probleme të tjera. Po, nuk është që kemi hasur deri tani probleme nga prindërit e tjerë, mirë po mund të potencoj që deri më tani ndoshta prindërit të cilët nuk i kanë identifiku fëmijët e tyre me ndonjë nevojë të veçantë, kanë hezituar që të kalojnë në ekipin e vlerësimit në nivel të komunës. Kjo është nga njëherë kur ne duhet të intervenojmë me anën e psikologës në mënyrë që të punohet plani individual për të mirën e fëmijët. Kjo është ndoshta që kemi hasur deri tani, ndërsa sa i përket prindërve dhe pranimit apo uljes në një bank, nuk është që kemi patur deri tani ndonjë problem, pasi që unë mendoj se edhe komuniteti, po edhe nxënësit, edhe stafi arsimor janë mjaft mirë të koordinuar mes veti dhe kemi dhënë një fokus të veçantë në çësien e fëmijëve me nevoja të veçanta. Po, këtu më duhet ta potencoj gjithsesi se ne përveç qasjes së fëmijëve me nevoja të veçanta, mundohemi që të gjitha aktorët të shkollës të jenë të përfshirë në mënyrë aktive. Pra në çdo aktivitet brenda shkollës të jenë të përfshirë në mënyrë aktive. Kjo mendoj se bën atëherë bashkëpunimin edhe me prindërit e nxënësve të gjithë klasës, në mënyrë që të pranojmë të tjerët, qoftë ajo nëse ulën në bank, qoftë nëse i ndihmojmë apo edhe në aktivitetet ekstrakurrikulare. Po. Duhet ajo të ndalim tek kopshtë dhe përgatitja e tyre edhe në aspekt teknik, por edhe profesional për të ofruar shërbime për fëmijët me autizëm.
Si e keni të rregulluar? Qendra sociale edukative SOS Kopshti tashmë është viti 19 që funksionojmë si institucion parashkollor. Që nga themelimi i tij, ai është kriju për gjithë përfshirjen e fëmijëve nevoja të veçanta, të cilët kanë qenë në kuadër të SOS fshatrave, fëmijë të cilët kanë qenë të braktisur po me çrregullime të zhvillimit. Domethënë atëherë ky ka qenë qëllimi i hapjes së Kopshtit dhe është të bëjë më shumë edhe për hapje edhe për të pranuar fëmijët e komunitetit. Domethënë është viti 19 që ne funksionojmë si Kopsh, ku në çdo gjenerat ne kemi nga 2 nga 3 fëmijë me nevoja të veçanta, nga gjithë grupi i target grupit që ne pranojmë fëmijë, nga familje të cilët jetojnë me asistencë sociale, fëmijë të cilët jetojnë me njërin prind ose familje të cilat janë në programin e SOS fshatrave të Kosovës. Deri më tani është domethënë një plan program shumë i mirë, për shkak që të gjithë të komplet fëmijët e target grupit lirohen nga pagesa e Kopshtit, domethënë nga çdo obligat nga çdo obligim financiar në Kopsht, por fëmijët me nevoja të veçanta atëherë duhet të obligohen të kenë mësues mbështetës. Kur them obligohen, kam fjalën për ata të cilët kanë problem në sjellje, për shkak që dy edukatorët në hund të kujdesen për një grup të madh të fëmijëve, 25 fëmijë në një grup dhe ekstra me fëmijë me nevoja të veçanta. Për atë kemi menduar që lirimi nga pagesa e Kopshtit do të jetë një ndihmës shumë e madhe për familjen. Këtë praktikë ne kemi realizuar edhe para se të jetë udhëresa administrative nga institucionet shtetërore dhe dhe më tani kemi dalë shumë mirë për shkak që edhe stafin e kemi të trajnuar. Është staf të cilët në gjitha trajnimet për gjithë përfshirjen janë të certifikuara. Dhe infrastruktura e Kopshtit tonë dhe hapësira të cilën ne posedojmë është një hapësirë shumë e mirë dhe këndshme për gjithë fëmijët, pa marrë parasysh nevojat ose aftësitë e tyre. Përveç nevojave të veçanta të fëmijët që kanë, domethënë, integrimin e tyre mrena për mbrenda grupit, ne ofrojmë hapësirë që ata të tërhiqen nga grupi, të kalojnë në dhomat e tyre në anekset, të realizojnë punën e tyre individuale me mësuesën mbështetëse, me planet e tyre individuale, të cilat i kanë të caktuar në bazë të, siç e përmendë drejtoresha, planit individual të arsimit, ku secili fëmijë punon në tek aftësitë e vetë, domethënë tek aftësitë të cilat ai posedon, po kur vjen brenda grup, atëherë ai është i barabartë me gjithë bashkëmoshatarët e tij. Kur dasha mund të lidhet te pyetja e parë tek paragjykimet ose stigmatizimet që bëhen zakonisht në shoqëri, ndoshta pse ne kemi të bëjmë me një grup moshë më të vogël, 3 deri në 6 vjet, është e vetmja grup moshë të cilat nuk ekzistojnë paragjykimet, nuk ekzistojnë stereotipet, nuk ekzistojnë stigmatizimet, të pranojnë ashtu siç je dhe ashtu siç ekziston, me aftësi dhe pa aftësi të tua. Është natësi shumë e madhe të shohim se si një fëmijë 4 vjeçar ndihmon shokun e tij, kujdeset për mirëqenien e tij dhe vazhdimisht mbet mrapa duke shikuar nëse është duke ndjek në cinë obor, cinë aktivitetet që kemi bashkëpunëtor të jashtëm. Me të vërtetë deri më tani ja kemi dalë mjaft mirë me këto mundësi që i kemi. Fakt është bare prindi ta siguroj mësusin mbështets, por a ishtë problem i gjithë shtetit, kisha me thonë, gjithë shoqëris, po deri me tani jemi në një fazë, po menoj në një stadë shumë mirë të funksionimit. Diskutojmë edhe më tutje për këtë pjesën e asistimit, të ndalim drejtoresh dhe nëse më simdhënësit janë të përgatitur të ofrojnë asistencë për këta fëmijë, apo janë të trajnuar për të kryer shërbime edhe me fëmijët me autizëm, se kemi pasur shumë ankesa që nuk po i pranojnë në për shkolle, në për shkolla, në për kopshte dhe të tjera me që shkollat janë gjithë përfshirëse. Po si që ceka edhe më herët, shkollat janë gjithë përfshirëse dhe ne jemi të obliguar që të njohim, të dim, të hartojmë edhe planin individual të arsimit. Për të ndihmuar këtë proces edhe më shumë në një projekt me Bankën Botërore, atëherë ne kemi kërku që të kemi edhe një trajnim i cili, që që thashe edhe më herë, do të ndodhë gjatë muaj të arshëm. Shpresojmë jo në formën virtuale, por fizike, më varësisht prej situatës. Atëherë do t'i trajnojmë mësimdhënësit për përfillimin, hartimin e planit individual të arsimit. Është një penges, mund të them, nëse mësimdhënësit nuk janë mjaft mirë të informuar, edhe pse kemi udhëzuesit se si duhet të përpilohet. Fatmirësisht në bashkëpunim me psikologët e shkollave, po ashtu edhe me ekipin e vlerësimit të komunës, unë besoj
se nëse ekziston do të thot nevoja, atëherë do të hartohet pa vështirësi plani. Po nëse ekziston mundësia që të trajnohen, atëherë është edhe më e mirë sepse kontribon në një hartim sa më të mirë të këtij plani. Tani mësimdhënësit për shkollën tonë është punojnë me plan, me në hartimin e planit individual, për ciklin e ultë është pak më e lehtë, nga se kanë të bëjnë vetëm me një mësuese dhe me x një nxënës, ndërsa te cikli i lartë të klasës 6-9, që në shkollën tonë tani janë në të klasës 6 që punojnë me planin individual dhe klasës 7, është pak më e vështirë, do të është më sfiduese, për arsye se kanë të bëjnë me disa mësimdhënës. Psikologu duhet të punojë me disa mësimdhënës. Mandej mësimdhënësit duhet të kenë kontaktin me prindin dhe të hartojnë planin individual për nevojat e nxënësit, me nevojat të veçanta. Mirë po, gjithnjë po e them se psikologu luan një rol të veçantë, po ashtu edhe mësuesi mbështetës, po ashtu edhe ekipi i vlerësimit, të cilët saherë që kemi kërku ndihmën e tyre, na kanë ndihmu dhe kam profesionist brenda ekipës. Po, besoj që është pedagogu dhe të tjere që duhet të jenë në staf. Atëherë, a do duhet që fëmijët të jenë 100% të ndjekon në procesin mësimor, të cilët kanë aftësi të kufizuar në veçanti me autizëm? Në aspekt profesional, po të pësë kësera dhe? Në kopshtin tonë, ne kemi orarin e fëmijëve, do me thonë, në vetëm pjesën para dite. Për shkak që deri në ora 12, atëherë kur është edhe orari i drekës, realizohet aktiviteti qëndror, do me thonë të gjitha aktivitetet në bazë të kurikulave, pra programe që ne i aplikojmë. Është mande i gjumi dhe pjesa pazitës që nuk përfiton asë që një fëmi, tipik është më pak e një fëmi me autizëm, kështu që nësa i përket kopshtit tonë, fëmi të cilët janë me asistente dhe do me thonë kanë qërgullimin autizmet, atëherë kanë orarin deri në, do me thonë vitëm pjesën e paraditës. Po kjo nuk do me thonë që vlem për të gjithë, pasi që kemi fëmi të cilë në grupin e parashkollorëve, do më thonë në grupin 5-6, edhe vjen pa asistente, edhe është rrinë, do më thonë, gjithë ditën, edhe kohën e gjumit, a e më varë kitë se fëmija çfarë sjellje manifeston. Sa i përket kopshtit, rregullat nuk janë as strikte sikurse në shkollë, siç ndoshta mund të më dalë tregu më gjerësisht drejtoresha, pasi që kopshti në pjesën e paraditës e ka pushimin jo aktiv, edhe nuk është diçka që mundet me pengu ose me procesin e Drejtoresh, se është e rregulluar kjo në shkollë? Në shkolla, nëse ne kemi pranojmë nxënësit, do të thotë në klasën e parë, po edhe nëse kemi edhe në klasa të tjera, atëherë një nxënës me nevoja të veçanta i minuson tre nxënës të tjerë, që do të thotë e lehtëson në këtë formë mësuesin e klasës edhe numrin e nxënësve, sepse ne e dim që nëse kemi një numër më të vogël, atëherë kemi hapësirë më të madhe që të punojmë me nxënësit. Pra, në këtë rast, do të thotë një nxënës me nevojat veçanta lirohet me, minusohet me tre nxënës të tjerë. Nxënësit, nëse janë të referuar nga ekipi profesional i komunës, nëse janë të referuar për qendrën burimore për parimi, apo nëse edhe ndjekin procesin, pjesën tjetër të procesit të mësimit në qendrën e autizmit, atëherë ne si shkolla ofrojmë kohën e socializimit brenda shkollës. Pra bashkëpunojmë, sepse ka edhe të tillë të cilët nuk i dërgojnë fëmijët në qendrën burimore, po dojnë që t'jenë në shkollë, atëherë një pa tjetër se i pranojmë. Mirë po në këto raste mund të them në shkollën tonë janë me mësuesin bështetës, gjë që e lehtëson mësuesin e regullt brenda shkollës për arritjen e gjitha rezultateve si që janë të planifikuara, qofta jo edhe me planin individual. Kjo është njëra prej arsyeve pse jemi të thëtë shkollë gjithë përfshirëse, edhe duhet të krijojmë kushte edhe hapsir për fëmijët me nevoja të ndryshme të veçanta. Më duhet pa tjetër me potencu që sos fshati është një prej objektivat, sos fshatit ka qenë edhe lojloj shmëria, si që përmendi psikologja dhe maherët, unë vetë fëmijën tim e kam dërgu në qerdhën e në kopshtin e sos fshatit, vetëm që të mësohët me ndryshmërin e fëmijëve. Dhe mund të them që tash i ka 20 vjetë, edhe është shumë mirë i organizum në shoqërinë, pra pa paragjykime, e këto falë
një pjesë shumë të madhe e qasjes së sos fshatit. Edhe edukimi që ndoshta duhet ja bëjmë edhe ne si prindër në shkolla dhe kudo tjetër. Dieta atë të përndërlidhe, më dhon faleminderit shumë drejtoresh, është e rëndësishme dhe të ta ripotencoj prap. Nëse me gjithë përfshinjen e fëmijëve me nevojat veçanta, çfarë do të qoftë, autizëm, down sindrom, ngjecën zhvillim, çfarë do të çrregullimi tjetër, ne nuk po përfitojmë vetëm një familje, po përfitojnë 26 familje tjera, po në të ardhmen ata kanë kriju shoqërinë tonë. Edhe ata po përgatiten që për një botë pa paragjykime, pa stereotipe dhe pa stigmatizime. Ne tashmë po synojmë që ku të arrijmë fëmijët që kanë sjellje më pak, që po mos sjellje problematike më pak, ku arrin në grupet parashkollore të jenë të pashoqëruar me asistente, që grupi, do të thonë, bashkëmoshatarët e vetë asistojnë. Edhe më tani ja kemi dalë shumë mirë, për shkak që ata po arrin shokun e vetë, ta menaxhojnë edhe ta organizojnë shumë mirë barvajtjen e aktivitetit. Mirë, atëherë është koha ta shohim një material të përgatitur nga Majlinda. Praktikat e tilla me fëmijët me nevojat e veçanta kanë pothuajse të gjitha kopshtet private, ku një të tillë ne kemi në storjen, duke na treguar përvojën e tyre me këta fëmijë, se si trajtohen të gjithë të barabartë dhe sa përfshihen aktivitete, kuptojmë përmes soljes. Përfshirja e të gjithë fëmijëve në sistemin e edukimit të hershëm në kopshte është shumë i rëndësishëm. Përkrahja, trajtimi e kujdes janë maksimal për të gjithë fëmijët që vijojnë kopshtin. Në fushën e edukimit të fëmijërisë së hershme, gjithëpërfshirja do të thotë praktika e përfshirjes së fëmijëve me aftësi të kufizuara me fëmijët e tjerë të zhvillimit të pikë në të njëjtin ambient. Plan programi i cili përdoret në kopshtin tonë është i njëjtë për fëmijët me apo pa aftësi të kufizuara, në mënyrë që ata të mund të marrin pjesë në të njëjtën rutinë ditore, në të njëjtin plan program, me ecurinë se si shkon në kopsht, gjithashtu edhe në përvojat e njëjta të lojës. Andaj përdoret i njëjti plan program, po me fëmijët të cilët janë me aftësi të kufizuara, nëse ka nevojë për udhëzime apo specializime shtesë, atëherë na i marrim nga personat adekuat. Në kopshtin tonë në Bardha Akademi ka fëmijë të cilët janë me aftësi të kufizuara. Sipas udhëzimit administrativ nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, duhet edhe jemi nuk duhet të diskriminohen fëmijët me aftësi të kufizuar. Është numri që i caktuar që mund të pranohen me qenë brenda në një grupi, brenda një klase me fëmijët e tjerë. Andaj të ne vijojnë ata fëmijë, edhe sipas nevoje mund të marrim edhe edukatore mbështetëse, e kemi edhe psikologën e kopshtit e cila na udhëzon edhe marrim udhëzime shtesë nga ta. Bashkëpunimi mes prindërve dhe stafit të kopshtit duhet të jetë maksimal për të arritur rezultatet e duhura të fëmijët. Fëmijët me aftësi të kufizuara të cilët fillojnë që dojnë me fillu kopshtin, fillimisht prind duhet të jenë shumë të hapër edhe duhet të pranojnë fëmijën ashtu se si që është. Atë moment që ne i dim të gjitha gjanat që duhet me i dit për atë fëmijë, ne jemi të hapër për me e pranu, atë moment që ne mund të sigurojmë kushtet e nevojshme për ta edhe që plan programi jonë të ju përshtatet atyre fëmijëve. Për atë arsye e kemi edhe psikologën e kopshtit, janë edhe edukatore mbështetëse apo asistente të cilat mund të ndihmojnë atyre fëmijëve që ka këtu të bëjë edhe me fëmijët cilët kanë çrregullime emocionale, fëmijë që kanë probleme në të folëm, e të tjera. Të gjithë fëmijët përfshihen në aktivitetet e kopshtit në mënyrë të barabartë. Aktivitetet cilat bëhen për të gjithë fëmijët janë të njëjta, varësisht nga çasja e tyre, aktivitetet prezantohen para fëmijëve dhe mënyra se si ata çasen mund të jenë të ndryshme. Për atë arsye, ne marrim edhe ndihmë shtesë në mënyrë që ata të mund të ndërveprojnë me ato aktivitete dhe me fëmijët e tjerë.
Fëmijët me nevoja të veçanta kanë të drejtë të përfshihen në çdo hapësirë edukativo arsimore, e cila është rregulluar me ligj edhe tek ne. Në komunën e Prishtinës zbatohet ligji i arsimit parauniversitar. Në ligjin e arsimit parauniversitar, neni 40, shumë mirë përshkruat është parimi i gjithëpërfshirës. Çdo fëmijë do thotë ka të drejtën të pranohet në kopshtin apo në institucionin edukativ arsimor që ka më afër nga shtëpia e tij. Komuna e Prishtinës do thot bazohet në parimin e arsimit gjithëpërfshirës dhe të gjithë drejtuesit e institucioneve edukative arsimore janë të njohur me këtë parim dhe asnjëherë ne nuk kemi pasur ndonjë problem do thot për pranimin e fëmijëve në kopshta apo në shkolla, do thot çdo fëmijë ka të drejtën e shkollimit në shkollën apo kopshtin më të afërt. Jemi rikthyer sërish në studio dhe po vazhdojmë diskutimin për fëmijët me autizëm, të cilët kanë hapësira në përshkolla dhe kopshte. Drejtoresh, cilat janë sfidat që po i kaloni në lidhje me këtë? Dim që me infrastrukturë, me staf dhe duhet investim në shtesë, por si po ja dilni ju dhe çfarë në fakt do duhet të bëj më shumë? Po, është e vërtet se në munges të stafit, këto janë edhe sfidat me cilat ne përballemi. Pra me mësuesit të mbështetës është shumë e vështirë kur ne kërkojmë nga prindërit që ata të sigurojnë vetë, në varsirë do të thotë prej kushteve ekonomike si i kanë. Por për me i te i kalu këto sfida, si që përmenda dhe më herët, psikologu i shkollës luan një rol të rëndësishëm edhe aftësia dhe gjithëshmëria pra për të komunikuar ndoshta edhe me organizata tjera e lehtëson këtë proces dhe në ndihmon që të kontraktojmë apo të bëjmë bashkëpunim edhe me studentët të cilët i ofrojnë mundësin që të kryjmë praktikën e njëtë në kohë të ndihmojnë mësimdhënësit edhe nëzënësit në këtë ras. Po ashtu tani edhe me cilin e mësuzve mbështetës në shkolla është një lehtësim më i madh pasi që e dim se jemi në gjendje të pandemisë dhe ora ka një minutazh shumë të vogël se në gjendje të rregullt. Kjo është një ndër sfidat kryesore që i kemi, pastaj edhe qëndrimi në klasë, mos angazhimi në aktivitete të ndryshme të cilat duhet të përmbahemi protokollit për parandalimin e virusit, që nënkupton se aktivitetet të cilat në të kaluarën për ciklin e ulët i kemi zhvillu me objekte të ndryshme, tani jemi më të rezervuar për arsye se duhet se cili që t'i përdor mjetet e veta. E këto shumicën e rasteve janë të përbashkëta. Pra janë disa sfida në të cilat ne tani po përballemi në këtë kohë të pandemis, shpresojmë që sa më shpejt të kalojmë këtë situatë dhe të kemi ndoshta një plan, një aktivitet në të ardhmen për të rritur numrin e mësuesve mbështetës në shkolla, po ashtu edhe përditësimin të vazhdueshëm të mësimdhënësve në hartimin e planit individual për arsim. Ndoshta antarmën do të ishte mirë që të bëjmë edhe komunikim më të shpesht me prindërit, që të jemë pjesë përbërëse brenda shkollës në mënyrë që aktivitetet të realizojmë bashkarisht, pasi që këta fëmi kanë nevoj të kenë do të thotë bashkëpunim sa më të ofert me të gjitha akterët e shkollës dhe pse jo që mos tjenë edhe prindërit pjesë brenda shkollës të ndihmojnë dhe të lehtësojnë procesin në mënyrë që e njëjta të jo të përsëritet, po të vazhdoj edhe si proces edhe në shtëpi. Po. Veçantitë e fëmijëve me autizëm, cilat janë nga punat e cilën e bën dhe prindërit apo hezitojnë me i sjellë në përkopshte? Duke e parë gjithë këtë stigmatizim që e kanë. Duke ju falënderu zhvillimit teknologjisë, tashmë edhe prindrit kopshti jonë është nga mosha 3 deri në 6 vjetë, më thonë pranimi fëmijëve, do më thonë vetëm në grupin edukative. Fëmija kur vjen të kopshti jonë me moshën 3 vjeqarë, atëherë dhe prindje ka pak identit që ka me fëmijët e ti nuk është duke funksionu. Dhe duke ju falënderu edhe ma herë që si ka zhvillimit teknologjisë, të gjithë më pedim se autizmi më nuk është tabu
anë të gjithë kemi pak informata se çfarë është autizmi, cilat janë karakteristikat e tij dhe çfarë duhet ne të bëjmë që fëmia mos të thellohet edhe më shumë në çrregullimin e tij. Kështu e vetmja rrugë zgjidhje për familjen është kyçja e tij në aktivitete të ndryshme, si në kopshte, në shkolla apo edhe në kurse të ndryshme ose në çana të gjithë ndjekin pas rutinave tyre ditore të kopshtave apo shkollave. Karakteristikat autizmit, sikur që e seka dhe më herët, janë një fëmi i cili ka dikon moshën një vjetë që gjys ose dy, dhe nuk arrin të shikoj në sy, nëse tjetërat nuk e këthen kokën, ka sjellje përsëritëse të cilat a i e bën vazhdimisht, ose ka tendinë të largohet nga shokët e ti, shmangën e socializimit, kështu që këto elemente tashmë janë të njohur nga të gjithë. A ka prindër që ju i keni treguar që keni vritur te fëmiu çrregullim, por nuk e ka pranuar, se ne prindrit pak me vështirësi e pranojmë. Ndoshta në vitet e më hershme ka qenë më e vështirë qasja, është dash shumë të mendohet, të diskutohet me ata përmbrenda stafit, derisa kemi realizuar takimin me prindin. Tashmë prind po janë ata vetë kërkuesit që a është gjithçka në rregull, fëmia jam si po sillet ose apo reagon në shtëpi, bëj këtu, e çon në këtë kurse, bëj ai vazhdimisht në aktivitete të ndryshme. Ka edhe ato raste të cilët e dinë që diçka nuk është duke funksionuar dhe presin që ne të ndërmarrim hapin, po ne nuk guxojmë t'ia lëjmë kohës, hajtë se ndoshta do t'a zë hapen, ne i thrasim, do më thonë shqetësimi mas së pari ngritët nga edukatorët e grupit, tek pedagogja dhe psikologja kopshtit, dhe në bashkë punim me drejtoreshëm i ftojmë edhe prindrit në takim individual, ju sqarojmë që duhet të ndërmarrim diçka për shkak që fëmia jemi duke i humbur kohë ose është duke u thellu në gjendën të cilën është. Asnjë prind nuk është që heziton zhvillimin e fëmisë tij. Domethënë nëse institucioni din t'ja argumentoj dhe ka përvojën dhe ja hap një farë formë rrugën, ne kemi një synim, dojmë t'a integrojmë, dhoma jonë është gjithë përfshirëse, fëmija jëtë nuk mund të jetë pjesë e gjithë përfshirës nëse ne nuk e ndihmojmë. Kjo e ka bërë shumë të letë pasi që staf jonë është shumë i trajnuar dhe vazhdimisht jemi në trajnime dhe në punëtorit ndryshme të cilat ndihmojnë që edhe identifikimin t'a bëjmë, po gjithashtu edhe qasën e kemi shumë të pranushme tek prindrit dhe deri me tani nuk kemi pasur problem. Kjo ne ka letësu punën edhe gjithashtu në ka bërë që t'jemi një kopsht me nam në Prishtin, ku nga kopsht jonë ka ndalë shumë prind të knaqur dhe me kushtet të cilat i kanë shumë të në favor të prindit, pasi në këtë pandemin të cilën tani ndodhemi, me një numër të vogël të fëmijëve, po funksionohet pasi të gjithë po rezikojnë, po ikon, ose po i shmangin takimet, ose turmat, ne dikon kemi 20 fëmijë target grup, të cilët i përkra kopshti, janë fëmijë me nevojat veçanta, fëmijë nga familje të rezikuara, fëmijë nga familje të cilët jetojnë me asistencë sociale, dhe me thonë edhe në këtë pandemi, kopshti joni është në përkraj të fëmijëve të cilët janë të marginalizuar. Po vazhdojnë të jeni me familja ime, do të vazhdojnë diskutimin me qemi gati në fond drejtoresh, a keni sa përqend në një klasë mund të kenë fëmijët e cilë kanë shregullime, pikrish me autizm, po edhe ndo një shregullim tjetër? A është e regulluar? Po, është e regulluar, do të thotë nëse një klasë ka një nxënës me nevojat të veçanta, atëherë lirohet nga tre nxënës tjerë, që do të thotë se kjo e lehtëson punën e mësim dhënësit brenda klasës, sepse ka më shumë hapsir që të punoj me nxënësit me nevojat të veçanta. Po, sa fëmi mund të pranohën, do thotë për një nivel shkollor, a është e përsaktuar, apo më varsish nga kërkesa që e kemi? Jo, më varsish nga kërkesa që e kemi, pra duhet që të pranohën të gjithë, mirë po organizimi brenda shkollës duhet të jetë proporcional që mos të ngarkohet ndoshta një mësuese apo vetëm një klasë. Kjo ndarje duhet të jetë proporcionale në mënyrë që mos të ngarkojmë ndoshta një klasë apo një aktiv. Andaj e thash edhe më herët që në këto klasë duhet që të lirohen me një numër të nxënësve, që të japim hapësirë mësuesit edhe vetë nxënësit që të ketë do të të më shumë kohë që të punoj brenda klasës. Mirë, po nuk është që është e përcaktume sa nxënës
Varësisht prej kërkesës që mund të ketë. Po, të gjithë janë duhet të pranohen. Po. Jemi gati në fund, e pa me materialin e Agnesës për suksese që mund të arrijë një fëmijë me autizëm, dërsa tek ne si duket ke shkuptohet. Mireta, në Kosovë, për deri sa edhe shteti është duke funksionu, që nga tranzicioni, tashmë pas luftës, akoma njerë jemi dhe vetëm në fazë identifikimit dhe trajtimit të fëmijëve, nuk ka ndonjë institucion ose diçka të veçantë cili merret me fëmijët me autizëm, dhe të kanë çrregullimin Asperger's, do të thonë që janë me funksionim më të lartë se do të thonë se fëmijët tjerë. Ajo është një çrregullim i cili fëmia funksionon shumë mirë në krahasim me fëmijë të tjerë me diagnozën e autizmit, ata kanë vetëm problem me ndërveprimin social. Po funksionimin e kanë shumë të rregull. Është edhe një orë ajo ngjarja që një fëmijë me autizëm në New York ka shëtit New York me helikopter dhe ka arritë ta realizojë punimin çdo detaj të New Yorkut. Kështu që në Kosovë nuk është që është ndonjë shoqat ose ndonjë institucion që merret për ta fuqizuar akoma më shumë aftësinë e veçantë të fëmijëve me nevojat veçanta që ata mund ta kenë, po mbetet bar e prindërve ta identifikojnë, kopshtë domethënë ta fuqizojnë dhe gjithashtu edhe shkollat, të cilat mund ta përkrojnë sadopak në atë hapësirë sa kemi. Po jo diçka të veçantë që mund ta fuqizojmë ose ai të arrit të krijoj me atë aftësitë ai që ka, përveç se angazhimi i prindërit. Kosovare, faleminderit shumë që ishe pjesë e jona. Drejtoresh, faleminderit nëse ke edhe diçka për shikuesit tonë. Faleminderit për kontributin që keni dhënë. Faleminderit edhe për juve. Asgjë, të kemi kujdes dhe të angazhohemi sa më shumë në trajtimin e fëmijëve, sepse të gjithë janë të barabartë. Dhe ne jemi ata të cilët do t'i ndihmojmë që të jenë qytetarë aktiv që të gjithë. Faleminderit shumë edhe një herë. Të nderuar shikues, ju ftoj të mos e ndroni kanalin, ne do të takohemi edhe në edicionet e tjera të Familja Ime. Miru pafshim.